Thash ndërsa kjo puna e Kazanit i ka paske i ka shpëtuar në entuziazëm me sivër. Si në... mirë më ramën sot. Jo, si mirë më ramën, thjesht ana. Po ti kur i e shpallu kadriu më i ri. Si dy kadri që i jemi këtu. Kadrive ti më bën shumë pozitiv. Si dy kadri që i jemi absolutisht. Unë domethënë shivet që ku diun. Nuk e ma, jo si dy kadri, si me shaka e the, mironia the po ngelet ajo, po se e kupton që gjithë ironin. Nuk krij të merrem me, sinqerisht nuk krij të merrem me humorin e Ramës, me batutat e Ramës, se mua nuk më bën të qesh fare. Po, statusin e bëre pra. Por, nuk është nuk e bë. Ama bë kafja pas si kadri. Po, kafja pas si kadri. A që i një gjë si se pëlqeu. Do rritëm me, kemi gjëra më serioze për t'u marrë dhe në këtë pikë, pikërisht është një për t'u, domethënë, shkon paralel me ato të kadrive. Domethënë që një kryeministër i cili merr me gazetarët e vendit vetë, të cilët seriozisht përpiqen ta ndihmojnë. Dhe i quan kadri, quan edhe zërin e Amerikës Kazan. Tashti kujton ti se e merr seriozisht një njerëz këtë kryeministër. Për sa i përket interesave gjeostrategjike. Kjo është the point. Një kryeminist me seriozisht është problem. Po jemi duke luar të më fushë të vogël, por ai na thot neve kadri, pastaj i thot zëri të Amerikës në Kazan. Ne vogël jemi tani. Ideja vendi vogël është. I thot ai çon e çon pasën nga Tirana në Washington. Po e çoj me atë biberën e zërit të Amerikës. Po duhet të mos e kishë personale. Po se ka marrë një seriozisht Ramën. Ai Spotify me lidhje. Se ka marrë njëri seriozisht Ramën për gjithë sotë. Ti jesh i bindur që se ka marrë njëri seriozisht. Dhe nuk e ka larguar Shqipërinë nga pozitat e veta pro-amerikane, të cilat i jesh i qartë, janë deri sa kemi ga vetën, se neve nuk jemi popull që jemi, ne jemi pro-Turk, jemi pro-Rus, jemi pro-Amerikanë, deri sa kemi një qikë në ga vetë.